Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update. Do t'jeni sërish me mua Sali Doçin për gjatë minutave në vijim për të parë zhvillimet kryesore të asaj se çfarë po ndodh në lindjen e mesme pasi Irani nisi sulmet hakmarrëse ndaj Izraelit duke goditur me më shumë se 300 dronë dhe raketa, të cilat fatmirësisht u rrëzuan nga mbrojtja izraelite, duke mos lënë pas viktima në radhët e civilëve apo edhe në radhët e ushtarakëve, sipas asaj që është raportuar në mediat ndërkombëtare dhe sipas një analize dhe verifikimesh që janë bërë nga mediat pra ndërkombëtare, ka pasur disa fakte që tregojnë se në fakt sulmi i nisur në mesnatën e të shtunës dhe në orët e para të mëngjesit të së dielës nga Irani ndaj Izraelit mund të ketë qenë më shumë një shfaqje forca apo një tentativë për të friksuar Tel Avivin sesa një sulm real apo i vërtet. E gjitha kjo bazuar në faktin se të gjithë dronët të cilët u lëshuan nga Irani drejt Izraelit përmbanin drita të cilat i bënin ato të theksueshëm dhe më lehtë të dukshëm në raport me mbrojtjen aerore izraelite, duke mundësuar kështu që Tel Avivi ta kishte më të lehtë shkatrimin e tyre, sipas këtyre pamjeve të cilat janë publikuar edhe nga Associated Press, tregohet se si mbrojtja aerore izraelite ka arritur që të shmang dronët të hedhur nga Irani, nga Teherani, përpara se ato të mbrinin në hapësirën e tyre ajrore dhe në disa raste edhe pasi kanë hyrë në hapësirën ajrore të Izraelit apo edhe të Jeruzalemit. Mesa duket kjo shfaqje e cila u bë nga Irani, duket se nuk u mbështet as nga aleatët kryesor apo nga milicitë që ai ka fuqizuar dhe ka mbështetur për gjatë viteve të fundit në lindjen e mesme. Kur flas për këtë milici, kanë parasysh grupin militant Hezbollah në rripin e Gazës, kanë parasysh grupin Hezbollah në Liban, i cili është në kufirin verior me Izraelin, por gjithashtu edhe rebelët Huthi të detit kuq, cilët kanë kryer sulme të vazhdueshme për gjatë këtyre 6 muajve luftime, duke shënjestruar dhe targetuar kryesisht tregtinë globale. Do të shohim së bashku në frontin e betejës të gjitha informacionet më të fundit sa i përket luftimeve intensive që po zhvillohen atje për të diskutuar më tepër mbi një sulm që Izraeli ka ndërmarrë për gjatë orëve të fundit, duke goditur grupin militant Hezbollah të mbështetur pikërisht nga Irani. Deri tani Tel Avivi ka goditur vetëm këtë grup dhe nuk ka ndërmarr ndonjë hap apo nuk ka dhënë ndonjë sinjal se synon që përgjat orëve të ardhshme të godas edhe Teheranin, pasi kjo do të ishte përgjigja e drejtë për drejtë ndaj sulmit që Irani bëri pikërisht ndaj Izraelit, sipas dhënave më të fundit edhe nga Instituti për Studimet e Luftës, por gjithashtu në informacionet konfirmuara edhe nga mediat ndërkombëtare, deri tani është raportuar se Izraeli ka sulmuar ashpër grupet e Hezbollah në Liban, në veriun e Libanit, sepse aty fshiheshin disa nga bazat më të rëndësishme sipas tyre të armatimeve të grupit militant Hezbollah. Izraeli ka thënë se do të zhduk tërsisht kërcënimin që ekziston nga këto grupe militante sa i përket paqes në lindjen e mesme. Megjithatë, duket se deri tani Tel Avivi, siç e theksova, nuk ka ndërmarrë një hap të qartë për t'i treguar Iranit forcën. E gjitha kjo sipas mediave perëndimore, por edhe analistëve ushtarak, është interpretuar bazuar edhe në faktin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë një thirrje të qartë duke thënë se nuk duan përshkallëzim të këtij konflikti, madje në nisje të asaj që solli edhe këtë sulm të Iranit sa i përket sulmit që u krye në konsulatën iraniane në Siri. Washingtoni bëri të qartë se nuk është i përfshirë, megjithatë tha se do të mbrojë Izraelin nëse ai kërcënohet pikërisht nga grupet militante të Iranit apo edhe vetë Teherani. Nga ana tjetër, presidenti amerikan Joe Biden, i cili ka komunikuar me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu për t'i ofruar të gjithë mbështetjen e Washingtonit, ka thënë sipas deklaratave që janë bërë gazetarët e tij për mediat amerikane se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk synojnë që të bëjnë një goditje ushtarake ndaj Teheranit, pasi kjo do të ishte një lëvizje e gabuar që do të përshkallëzonte edhe këtë konflikt, sipas asaj që raportohet nga mediat amerikane dhe sipas asaj që pritet përgjatë orëve në vijim edhe në takimin që Biden do të ketë me shtatë superfuqitë e botës, takimin e G7-s pas ditën e kësaj të diele. Presidenti amerikan pritet që të kërkojë që të ketë një qasje të unifikuar për të dhënë një përgjigje ndëshkuese ndaj Iranit, por në nivel diplomatik dhe jo në një nivel ushtarak. Për momentin, as për Washingtonin, as për Perëndimin apo Bashkimin Evropian, nuk është në interesin askujt që ky konflikt të përshkallëzohet dhe të ketë përfshirje të aktorëve të tretë në këtë konflikt që po ndodh në lindjen e mesme mes Izraelit dhe grupit militant palestine Hamas, i cili, siç e theksova edhe më parë, është i financuar nga Irani. Do të zhvendosim në të tjera informacione për të folur tani më mbi atë se çfarë po ndodh sa i përket reagimeve në lindjen e mesme. Sipas asaj që u raportua vetëm përpara disa orëve, ka pasur një mbyllje të hapësirës ajrore pikërisht nga Jordania, ka pasur një mbyllje të hapësirës ajrore nga
Iraku, por ka pasur një mbyllje të hapësirës ajrore gjithashtu edhe nga Libani. Më njëherë në orët e para të mëngjesit të kësaj diele, këto tre vende kanë hapur sërish hapësirat e tyre ajrore, ndërsa Jordania dhe Arabia Saudite, por gjithashtu edhe Katari dhe vendet tjera të lindjes mesme kanë bërë thirrje që ky konflikt të mos përshkallëzohet më tej, ndërsa Jordania ka thënë se të gjithë palët duhet të ushtrojnë përmbajtje, ndërsa thot se në hapësirën e saj ajrore janë kapur objekte të huaja, pra pikërisht janë dronët që janë hedhur nga ushtria e Iranit, nga garda revolucionare islamike e Iranit, por gjithashtu edhe raketat balistike të cilat u shkatruan nga mbrojtja ajrore izraelite. Megjithatë, ndërsa flasim vetëm disa orë pas këtij sulmi të rëndësishëm, do duhet kuptojmë se sa i kushtoi Izraelit kjo mbrojtje ajrore të suksesshme që arriti të shkatrojnë mbi 90% të raketave dhe dronëve që u hodhën ndaj Tel Avivit dhe qyteteve të tjera izraelite. Sipas një raportimi të bërë pikërisht nga një institucion për monitorimin e inteligjencës së hapur mbi konfliktet botërore, Izraeli ka shpenzuar më shumë se 1.3 miliard dollar në karburant reaktiv përgjues të raketave tokaje, pra sistemet e mbrojtjes ajrore dhe gjithashtu pajisje të tjera ushtarake që u përdorën nga grupi mbrojtës ajror izraelit. Vetëm sistemi i mbrojtjes kundër ajrore se përket raketave balistike dhe atyre me rrezet gjatë veprimi i njohur ndryshe si shigjeta 3 besohet se ka kushtuar Izraelit midis 5 deri në 20 milion dollar. Ishte ky edhe informacioni fundit për këtë hapësirë të World Update. Ne do të rishihemi sërish për gjatë orëve në vim për zhvillimet më të fundit të konfliktit në lindjen e mesme.